Ganimed Bytyçi, ushtari ushtrisë qlirimtare të Kosovës, që nga maji i vitit 1998, në pikën lisin e Trstenik, sa po kishte dëgjuar se ishte themeluar trupa artistike ushtarake, ju bashkua saj pa hezitim. Kështë të dëgju që u formu trupë artistike e ushtarake Homs Gjashori. Dhe një dit isha në pikën lisi, ku rrasisht Ane Pori kaloi Recep Selimi, general Recep Selimi, ja atëri njohë të su, si me nuk në dheqi. Dhe unë nale im kishë pas njohë, po unë nuk e njofësha, se veç pësham dëgju kush o dheqi, por me dit kush është, se kam dit. Dhe tha unë jam dheqi, dhe unë pak më shako, thash unë e pas dheqi. Thash po, a jetu shku për Likos, thash se mdojt më shku në Likos, thash se kumni që është formu trupë artistike Homs Gjashori, thash edhe po du morë me morë pjesë vetë atje. Kemi shku me regjën dhe në Likos e kam taku Dibran Fyllin. Edhe Dibrani me fjallin e por, tha e ke pikot që ke orë, tha se por na duhen njerëz jesë sër gjakur, bilet ati që ki përvoj. Ganimet Bytyçi, kur nuk e kishte menduar se nga një ushtari ushtrisë qlirimtare të Kosovës, roli i tij në skenë do të jetë i një paramilitari serb. Për mua në atë kohë ishte një rol shumë i vështirë, se unë më qenë se isha mirë më herët vishë me humor. Ta shprej një roli komik, më këthyne një rol këtë negativ, ishte për mua një këthesë shumë e madhe. Dhe dhe ashtu mu caktua më roli i një paramilitari. Bashkë me Samin Rokun dhe Remzi Jakupin, të tre edhe Bilal Kocin. Edhe kisha rolin e një paramilitari të droguar. Dhe ashtu me lujt ato, po me një provë, e kemë vartu provën e dytë, e kam arrit ato që ka kërku e regjisori Latif Zariqe dhe Libran Fyllo, nuk ka pas problem dhe une. Lentë ceket një rast, që shi në konu shtrime, në kanë thirë për më shkunë në Kryshefës, luftime dhe prej provëve, që shi mi konë, kime dorë gjithë në shkunë, ndim shokën luftime në Kryshefës.